Edhe sonte me fillim në ora 19 në Tetovë do të ketë protesta. Të njëjta do të fillojnë para gjykatës themelore të Tetovës. Organizatorët përmes një njoftimi kanë bërë të ditur se protestat janë kundër vendimit të presidentit Gjorgj Ivanov për falje të politikanëve të dyshuar se janë të përfshirë në afera të ndryshme korruptive. Ne qytetarët e Tetovës për herë të dytë në qytetin tonë, të pakënaqur nga gjendja e përgjithshme ku gjendet shteti ynë, të bashkuar ngrejmë zërin kundër terrorit dhe regjimit të qeverisë, së bashku me motom protestoj, protestojmë kundër vendimit të presidentit Ivanov për abolim, protestojmë kundër shkatrimit të drejtësisë në shtet. Protesta do të mbahet të mërkurën ora 19 para gjykatës themelore në Tetovë, thuhet në njoftimin e lëshuar nga protestuesit. Nga ana tjetër, Lëvizja Qytetare për Mbrojtjen e Maqedonisë sonte do të organizojë protesta në 9 qytete. Protesta do të mbahen nga ora 19 në Manastir, Veles, Delçev, Gjevgjeli, Strumnic, Kumanov, Radovish dhe Tetov. Zgjedhje duhet të ketë, populli pa tjetër duhet të shfrytëzoj të drejtën demokratike të vendosë për të ardhmen e tyre, kam porositur nga Lëvizja Qytetare për Mbrojtjen e Maqedonisë. Ndryshe Maqedonia gati se 3 javë është përfshirë nga protestat e shumta në qytetet e vendit, duke kërkuar që të anulohet vendimi i presidentit për falje. Gjatë protestave të fundit që u mbajtën në Tetov, nuk u regjistruan incidente, ndërsa paraprakisht kishte edhe kundër protesta.